këto raporte të mediave flasin se megjithatë ka filluar një gjuetish trigash edhe ndaj policisë të cilet kanë për detyrë hetimin e këtyre rasteve. Ju e dini që Shemsia Elezi ndër lëndët kryesore që i ka pasur ka qenë rasti Martin Berishaj dhe Nagib Krasniqi. Prandaj jo vetëm që ka sot interferim në institucionet e drejtësisë, por ka edhe pengim të institucioneve për ta kryer punën e tyre nga qeveria e Republikës së Kosovës dhe kjo është e papranueshme. Në rastet të tilla se duhet të veproni, se do të veproni si opozitë? Unë pres që Prokuroria Speciale dhe i bëj thirrje Prokurorisë Speciale që të angazhohet dhe të jetë në nivel të detyrës për të kryer detyrën e saj në mënyrë që të mos ketë degradim të detyrave për shkak të angazhimit, integritetit dhe profesionalizmit që kanë hetus në Policinë e Kosovës por edhe në institucionet tjera. Ne duhet të ngrisim zërin të gjithë, sepse institucionet e sigurisë duhet të imbrojmë, pavarësisht për krahje se dobët e cila ka qenë, dhe ta shijet ma që është një luftë e hapur, por çdo kush duhet të mbrojë me dinitet dhe me moral, mbi të gjitha me ligj dhe me kushtetutë atë të cilën e kemi para vetes për ta zhvilluar Kosovën dhe mos lejuar këta mashtruz dhe këta demagog që përmes akteve korruptive jo vetëm ta dëmtojnë buxhetin, por ta dëmtojnë edhe të ardhmen zhvillimore të Republikës së Kosovës. Këtë të drejtë kur është troni pytjen, sepse edhe qytetarët po habitin dhe kanë një kundështim të veçantë për këtë çështje që është mjaft e ndihshme, dije që kurti personalisht dhe vendosja dhe qeveria kanë ardhur në thojza ta luftojnë korrupsionin, por këta janë zhytur në korrupsion dhe tani po i ndjekin edhe hetusit. Kjo nuk ndodh në demokraci dhe nuk ndodh në pushtete të ndara. Prandaj kjo nuk s'do koment që këta kanë rrëshqit në rrugën e gabuar. Mendoj që të gjitha këto të cilat po thuhen janë shpifje dhe në këtë kuptim, mendoj që ta themi përmes ngritjes së kësaj kauze, duke thonë që ne po ndryjmë në task force, po mendojnë që ta reflektojnë idenë se edhe Lëvizja Vendosja është një si të gjitha pushtetet pra e korruptushme. Dhe unë mendoj që kjo thënë shkurt nuk ju të thesë, sepse askush në këtë rast niveli politik, ministria në branqme, ose ta themi drejt për drejt, ministri Zveçla nuk mirët në këtë çështje. Kush për i shkërkon atëherë? Kush për i shkërkon? Po, çështje në branda e policisë, nëse ka shkarkimet të tila, pra çështje në branda policisë, në branda menajmentit të policisë, sepse shpesher në ashton, për shambull, policët kanë betur pa këpuc, pa gjërat elementare. Ndënse, për shembull, në Ministrinë e Mbrojtshme deri vonë dhe tash, madje janë 4 tendera të hapur, të cilat i ka mundësuar Ministria e Mbrojtshme, sepse ajo e siguron buxhetin dhe në ndërkohë policia e Kosovës, menaxhimenti